Faleminderit, mirë mbrëma gjithve. Pritëm disa minuta për deri sa të kyçën njerëzit në këtë transmitim për ta shpjeguar situatën e sotme të cilën e kemi pas një testimi të cilin i KSHP-ja bashkë me qendrën kryesore të mjekësisë familjare e kanë bënë në Prishtinë. Zakonisht protokoli i rasteve kur dikush është pozitiv me koronavirus është që bëhet intervistimi i personit që ka rezultuar pozitiv dhe pyetet për secilin kontakt që ka pas gjatë ditëve të fundit me idenë që pastaj të testojmë të gjithë personat që kanë pas kontakt në mënyrë të shohim se a kanë rezultuar dhe a kanë marrë virusin nga personi që ka qenë i prekur nga COVID-19. E kemi pas një rast i cili ka qenë me smundje kronike dhe që nuk ka pas simptome të virusit. Familjarët fatkeqësisht kanë shku me vizitu për shkak të smundjeve tjera, pasi që ka rezultuar pozitiv edhe me COVID, atër kemi testuar të gjitha familjarët dhe prej 25 të testuarve sot i KSHP-ja ka lajmëruar se 20 prej tyre kanë rezultuar pozitiv. Do me thonë, lajmi i mirë në këtë është se po e dim sakt se ku e kanë marrë virusin. Lajmi i keq është që tashmë duhet të marrim masa të tjera, sepse edhe këta persona të cilët janë testuar dhe kanë dalë pozitiv, nuk e kanë pothuajse asnjë simptom që e kanë virusin. Tashmë, për shkak se nesër do të fillojmë me testimin e personave që i kanë pas në kontakt këta, do të ishte mirë që, dhe kjo ka qenë ideja prapa vendimit të Ministrisë së Shëndetësisë për ta parandalu apo për ta zvoglu shpërndarjen e virusit, me qenë se tash nuk i dim pak a shumë sakt se kush e ka apo kush nuk e ka virusin. Pra atë arsye, Ministria e Shëndetësisë, gjithsesi Ministri Vitia, më ka thirrë në telefon me njëherë pasi që i kemi marrë rezultatet të dytë dhe kemi diskutuar për masat të cilat duhet të ndërmarim, si pas rekomandimeve të IKSHP-s, pra Ministria e Shëndetësisë ka marrë vendim që komunën e Prishtinës të ashpallë zonë karantine, sepse si shtuat në vendimin e tyre, pasi që banorët e kësaj komune dyshohet që kanë pas kontakt të drejtë për drejtë me personat e infektuar me koronavirus COVID-19. Lagjet mati ne, Tophane dhe Veternik, rruga lidhja e Prizrenit në Tophane dhe Veternik, shpallën vatra të përhapjes së infeksionit, kjo për shkak se disa prej personave që kanë rezultuar pozitiv dhe që kanë vizitu personin në mati ne, janë të këtyre lagjeve, tashmë ata janë në mbikëqyrje të policisë. Masa e parë që është marrë është vetë izolimi dhe mbikëqyrja e policisë për të trija këto, pra dy shtëpi dhe kompleksin e banesave të cilën e kemi në mati ne, dhe në komunën e Prishtinës prej momentit kur është nënshkru vendimi i ministrit Vitia nuk lejohën hyrje e daljet në komunën e Prishtinës. Ta, shka do të thotë kjo, sepse kemi marrë shumë pytje prej qytetarëve. E para është që të gjitha ata banorë të Prishtinës, pra besoj që po dëgjoni me kujdes, të gjitha ata banorë që janë të Prishtinës, por që sonte janë jashtë Prishtinës, ata nesër mund të kthehen deri në ora 17, pra në qëse dëshmojnë që janë banorë të Prishtinës, do të lejohen që të hynë në komunën tonë. Dhe po ashtu të gjitha ata banorë që janë të komunave tjera, të cilët duan të shkojnë në komunat e tyre, do të lejohen që po ashtu deri nesër në ora 17 të largohen nga komuna e Prishtinës. Tash, duhet ta kuptojmë që Prishtina është kryeqytet dhe i ka specifikat e veta, sepse një pjesë e madhe e zinxhirit furnizues varet prej Prishtinës. Ministria e Tregtisë, sipas informatave që na i dha Ministria e Shëndetësisë, është duke punu në një listë të bizneseve të cilët janë të lejuar të qarkullojnë edhe gjatë kësaj periudhe të karantinës. Pra, ata që është e domosdoshme për fura, furnizim, për markete, do t'jetë lista e specifikuar e se cilit biznes dhe se cilit punëtor të këtyre bizneseve të cilët do t'kenë të drejtë të lëvizin edhe gjatë kohës së karantinës, pra kjo bëhet për të parandaluar lëvizjet e qytetarëve që zakonisht shkojnë në komuna tjera për të vizitu dikon, për të apo ndo një familjar dhe për të lëviz më shpesh më do shta prej vendbanimit të parë në vendbanimin e dy që kanë. Kjo tashmë prej sonte pra nuk do të lejohet,
Besoj që nesër do ta keni listën që do të publikohet nga Ministria e Tregtisë të të gjitha kodeve për secilin biznes i cili është i lejuar që të funksionojë veriallimisht punëtorët e këtyre bizneseve. Ne e dimë që për shembull kemi afërsi të jashtëzakonshme në fushë Kosovën dhe pothuajse funksionojmë si një qytet dhe ka shumë njerëz që punojnë, pra të gjitha këto po çartësohen çdo orë siç po shkojmë. Megjithatë, me ministrin Vitia e kemi pa të arsyeshme që të bëjmë, do me thonë, të marim këto masa me idejnë që të parandalojmë levizjet e panevojshme të qytetarve në këtë kohë, kur po e themi dhe njëherë, tashmë mund edhe ta mos e dim se cili person e ka virusin e cili jo. Edhe nesër vlen po ashtu kufizimi njëj që kemi pas deri më sot, e ajo është që deri në ora 17, qytetarët që kanë nevoj të dalin mund të dalin, por po e them dhe thejk si shkon në ato qytetarët që kanë nevoj të dalin, jo shetitje, jo dalje në badoc, jo dalje në parqe, jo dalje me shetit me fmi, por ata që kanë nevoj, nesër prap mund të dalin deri në ora 17, dhe pastaj presin, sepse jemi paralajmëruar që do të ketë masat të tjera restriktive për qytetarët në gjithë teritorin e Republikës Kosovës prej të hënës e tutje, dhe i presim ato masa, pra ne si komunë jemi zbatuës të masave të cilët i marin edhe Ministria Shëndetësisë si pas rekomandimeve të IKSHP-s edhe Ministria e Punëve të Brendshme. Me të vërtet nuk ishte ditë e mirë sot për Prishtinën, deri më sot e kemi mbajt një numër, pra ka qenë relativisht i ulët 26 persona të infektuar dhe brenda një dite kemi një dyfishim. Nesër do t'i testojmë mbi 40 persona të cilët kanë pas kontakt me këta persona në mënyrë që ta parandalojmë. Arsye për panik nuk ka, nuk duhet tani të mendojmë se, do me thonë, u bo një shpërthim i jashtëzakonshëm, me gjitha arsye për mos të relaksuar ka te për shumë. Pra, nuk e di si mund të bëj më të qartë, jo vetëm si kryetar komune, por edhe si qytetari këti vend. Infektimet që i kemi marë sot si pozitive, janë për shkak se personat që nuk kanë pas nevojë me dalë, kanë dalë për shtëpisë. Pra, e kuptojmë nevojë me shku edhe me pa familjen, edhe me vizitu familjarët, por në këtë fazë është domosdoshme me qëndru në shtëpi, në qofë se duam të parandalojmë një shpërthim të jashtëzakonshëm, po e them edhe njëherë, në Prishtinë, të cilën nuk duhet ta lejojmë. Pra edhe njëherë, Prishtina prej sonte është në karantinë. Do të kemi kontrole policore në hyrje dalje të Prishtinës në territorin e komunës. Pra, ata që janë të fshatrave të Prishtinës, ata janë brenda territorit të komunës së Prishtinës. Në qoftë se nuk ka ndonjë vendim tjetër prej ministrisë për masat restriktive, ata mund të lëvizin në territorin e komunës së Prishtinës gjatë kohës kur është lejuar lëvizja për ata që kanë nevojë, ndërsa të gjithë të tjere që duan të hyjnë prej komunave tjera, duhet të jenë në listën e aprovuar ose të bizneseve ose me leje të posaçme prej Ministrisë së Punëve të Brendshme. Pra kjo është e para. Prej sonte jemi në karantinë. E dyta, të gjithë qytetarët që kanë mbetë jashtë Prishtinës, duhet që deri nesër në ora 17 do të ishte mirë që të kthehen në komunë nëse nuk mendojnë që t'i kalojnë 2-3 javë tashmë në komuna tjera. E njëjta vlen edhe për qytetarët që janë të komunave tjera, por janë sot në Prishtinë, pra nesër është pak kontrolli më i relaksuar në idenë që njerëzit të lëvizin që pastaj ta kenë më të qartë se lëvizjet do të jenë më të reduktuara. Pra, kjo është e dyta që njerëzit që kanë mbet jashtë Prishtinës mund të kthehen. E treta, ata që punojnë në Prishtinë dhe do me thonë ose pi Prishtinës në komunët tjera, është mirë që ta presin vendimin i Ministrisë së Tregtisë i cili tregon se cilat kode janë të lejuara për lëvizje dhe të kenë leje të posaçme në mënyrë që mos të ndalohet furnizimi esencial i cili është shumë i domosdoshëm jo vetëm për Prishtinën, por po e them edhe për komunat e tjera me qenë se jemi kryeqenë. Deri më tani i kemi marrë të gjitha masat, nuk do të shpëtojmë pa një rritje të numrit të njerëzve të infektuar, kjo ishte e qartë prej ditës së parë, por tashmë është e qartë që ndoshta ditët më të vështira janë ditët në vijim, dhe ideja është që ta zvogëlojmë
në, do të them, në minimum numrin e njerëzve të infektuar në mënyrë që institucionet tona shëndetësore të kenë mundësinë të ballafaqohen me raste të cilat kanë nevojë për hospitalizim. Pra, po e kuptoj që nga njëherë nuk pytemi ne si komunë për disa gjana, sepse i përcjellim rekomandimet e IKSHP-s, po e kuptoj që nga njëherë këto vendime po dalin natën për shkak të testimeve që i ka bo IKSHP-ja dhe kur ti marrin këto rezultate, ata duhet të veprojnë me njëherë, pra të gjitha këto në këtë situatë po shkaktojnë ndoshta pak edhe pasiguri. Me gjithat, ndoshta, kjo është edhe mesazhi më i mirë, e sonte ka kuptimin tre herë më të madhë se sa që e ka pas edhe ditëve të kaluara. Na dëgjoni për këtë situatë, nuk ka rrugë tjetër pas me qëndru në shtëpi. E di që ndoshta pak jena lodhë të gjithë, por nuk ka kuptim që të lodhemi në këto ditët e fundit kur pritet që të ketë një rritje të numrit të infektuarve. Pra ndaj, në që si dëni të afërmi të tu e juaj, kësoj radhe në vend se të vizitoni, duhet vetëm që të folni me ta nga distanca, me telefon që mos të lëvizni shumë, dhe zakonisht i reduktoni daljet vetëm në nevoja për furnizim dhe atë të bëni në vetëm një antar të familjes. Diri më tani, qytetarët Prishtinës ju përgëzoj maksimalisht për po e them respektimin që e keni bo të masave në numër të madhë. Kam qeni pak nashur me 1% të vogël cilët janë relaksu, kanë dalë në përparqe, janë mbledhë më shumë, kjo nuk do të lejohet, po sa qërështë do të ashtoj masën e kontrolit në lagjën Mati 1, në lagjën Lidhe e Prizrenit në Tophane, në rrugën Lidhe e Prizrenit në Tophane, si dhe në veternik është koncept i gjarë, por do të kuptojmë shumë shpejt edhe vatrën cilën e konsiderojmë, por këta persona prej momentit që janë testu pozitiv, tashmë janë në mbikëqyrje dhe në vetë izolim, këta nuk do të kenë kontakte më, por tani bëhet anamneza dhe personat e infektuar i pyesim se me kënë kam pas kontakt, ku kanë qenë dhe me kënë kam folë, në mënyrë që ta kuptojmë dhe ta t'ja vendosim, po e them një hark këti shpërthimi i cili mund të ketë pasoja më të mdhaja për neve. Edhe njëherë, besoj që sonte i qartësuam paka shumë situatën se ku jemi, ditëve në vijim do t'jemi në mundësi të kohën që të komunikojmë në mënyrë që asë një gjë mos tjetë keq kuptim apo është rëndruar edhe pse duhet t'i kuptojmë të gjitha institucionet, këto e vendimet të cilat po meren në mënyrë shumë të shpejt, dhe po ashtu ju them që nga ajo që ka po shok, nga e hëna mund të presim ne si komunë dhe këtu nuk po hy fare në diskutimet politike që po zhvillohen në nivelin qendror, edhe se a do të ketë ligj apo nuk do të ketë ligj, a si do të bëhet, por mund të pritni që nga e hëna Ministria Shëndetësisë të merë masat të tjera restriktive, sa i përket lëvizjes, ndoshta të kufizohet orari edhe mëtutje, por besoj që nesër edhe Ministria Shëndetësisë edhe IKSHP-ja do të na informojnë edhe më shumë. Pra, rinë në shpe, nuk menej që ka mesaj tjetër, po ka qenë një ditë e keqe, por prej kësaj tashmë vetë se më shumë kujdes, do të ngritim edhe besoj që shumë shpejt do t'ja dalim në këtë betej kundër kësaj sëmundje dhe do t'jemi në mundësi që t'i hapim dhe të relaksojmë masat restriktive. Faleminderit shumë, edhe sonte natën e mirë, po e them edhe njëherë, rini të qetë, pushoni sepse në këtë kohë më shumë në rëndësi është të pushoni dhe të rini me të afërmit e juaj, se sa të lodheni e të brengoseni se a keni kontaktu apo nuk keni kontaktu, të gjitha do të besoj do të kuptohen me ku. Faleminderit shumë e natën e mirë.